Di që pra mëshneve jemi, dhe në di ku lotur kemi. Mirë se e dhe kolaudim, mirë mbrova në kolaudim. Mirë mbrova, mirë mbrova në kolaudim. E kemi mytë, më përqeju shumë hyrja. Një sekund, sajnë. Ti thu mirë mbrova, unë thë mirë mbrova, kërë ngrezon. Mirë mbrova! Po që t'kuptohet që ka një mirë mbrova. Prisë se mbrova të tremë. Janë tre mirë mbrova. E dhe dhoven s'pallet dhe kur e kemi mbrova. Ti kemi mbrëmë të personalizuar. U pasën vetëm mirën. E pra! Se kësha pa mirë. Ose brëna. Brëma. Brëba. Brëma. Shë dite... Ishte prante ajo dita. Dite prëmte? Neze, e prëmte. E prëmte. Dite prëmte, na fuke prëmte. Moti, Moti është... Moti është... Moti ishte pak lozënjar sot. Moti... Moti ishte bark sot. Shtu që... Bark në sensin... Kishte kryuar bark. Re, është ku kryon bark, nuk ka ritëm. Nuk ka ritëm. Bëhet gati për shi, e pas e... E premtja... Ezez? Jo, s'është zezë. Si e zezë. Pra, është gri. S'është zezë, sot është gri. Është ma vi. Shpresojmë që shpremtën, premtja e shpremtën. Shpresojmë që të premtet e tjera javës tjetër të jetë e hapur me diell. Shpresojmë shumë. Diell? Po. Sepse kurë prokuroria e përgjithshme e përkohshme për Praqkosa do jetë aty. E përkohshme për Praqkosa do jetë. Po, Arta Marku ka arritur në një memorandum bashkëpunimi me ministrin tonë të brëndshëm, Fatmir Xhafi. Çfarë? I zëvon ti lexon aty nga prompteri këto fjalë të bukura apo? Ne lexojmë tek sytë tu. Yeah. E ke parasysh atë filmin me Adrian Çelentanën me Ornella se zotë ja them bjemën? Po, Ornella Motit. Ah, është Moti. Po. Ti ishi duhet në autobusin dhe lutem shif rrugën, shif rrugën. Po un rrugën e shikoj te sytë tuaj. Ja po vetëm bëni shumë. Fuck, bam do plas. Bam. Po vëm mbylli ti ngelun si peshk. Pa, nuk e kupton. Vjen mund të ma thosh drejt për drejtë mund të ikin nëse ashtu. Anxhezi ka një shprehje. Në tilla raste ka një shprehje anglez. Get a room. Get a room. Get a room. Get a room. Pi një gotë rum. Po, ashtu. Do me thënë kjo, KPPHSPP, Arta Marku ka firmosur memorandumin e bashkëpunimit me ministrin Xhafaj, sepse në thelb ky memorandum ka përfshirjen e prokurorisë dhe policisë në task force-n qendrore dhe rajonale që po ngrihet në luftën ndaj krimit. Ço do pish në gjë? Ndaj forcës së ligjit, ja. Ço do pish në gjë Marcelin? Do mosh në gjë? Bo çat kesh aty se palë ke. E po të. Jo. E, to se kam plotsuar. Prokuroria e përgjithshme do të krijojë, po do të. S'kam plotsuar datat. Jo, jo, është një kështu. Shiva ka dhe simbolin e vitit të Skënderbeut. Po vino po shtoni kanë printer me ngjyra. Jo, me ngjyrosë me dorë. Jo, e kam bardhë zi ato pjesë në vejbor, se kam një sekretar që i mush i mush. Shë, hey, nuk del asnjëherë jashtë. Atje, çfarë flet dolla? Si do sa mjeka? Po mirë, vino, më falani, një pyetje. Duhet bëj ky memorandumi se pak të këto nuk bashkëpunonin, nuk janë njëti shtet? Absolutisht, sepse memorandumi shikoj ku konsiston Marcel. Çfarë? Memorandumi konsiston në ndërtimin e seksioneve posaçme pran krimeve të rënda, domethënë do ngrihet. Si po çfarë pse qesh? Nuk është për të qesh më shok, është gjë serioze. Në fillon që vizit jonë. Nuk del as njerë jashtë, po del në jërë, se... Këtë parë. Dhe brënda 5 ditëve do të caktohen prokurorët cilët do meren me këto qështja. Më kupton? Më kupton? Nuk është... Për 5 ditë, e? Për 5 ditë, plako. 5 ditë ikën në... Po 5 ditë, shiko, këto quen 5 ditë Saturniane. E Rama, Azoni, apo s'ka gjithë. Ministria, detyra dhe ministrisë brëndshme për këta prokuror është që të siguroj këtyre automjetet, por dhe sigurin për familje dhe tyre. Po don, do vi koha tani, do bëjmë si 90, 91, 92, gjyqi madh që bëhet atëherë, Falcone, Borsellino, i kemi pasur shumë. Alush Dragoshi apo ç'është? Nuk është ami. Po do mbrojë, kemi pasur kështu ose sepse është Totorina këtu, kështu që nuk lëvizi. Sekondë, ndaj sekond. Ai tha 45 vlla. 45 banda. 44 se një e kapës. Kushta 45 banda? Fatmir Xhafaj. Fatmir Xhafaj, po 45 banda... Unë të detyr, nuk e kam dashur, nuk e dua, por i këtu qatë... Janë 45 banda të vogle, ple. U kënë dhe ashtë të nësishtë. A, që bëjnë 2-3 mëdhaja. Që bëjnë 2-3 mëdhaja. Nga sa deputet, a shumë, që nga sa antarë kanë këto? Mëse unë nga trovëm. Pse nga trovëm? Sa antarë, po nuk janë bërlogarit. Një banë mund të ketë maksimumi 3-4 antarë. 3-4 antarë, të qarku... 3-4 antarë, qarku i Tiranës, qarku i... Se mos nga trovës bëhet fjallë për bandë muzikore. Fanfara, më bëhet fanfara. Qa papit? Njoni këtu, tjetëri këtu. Frimor! Janë frimor! Janë gjithë frimor. Te janë gjithë...
Frymor, pinë në një gjësë dhe pos pate këtë pjesën mirë, nuk shof frymor. Për shembull, kur kapen këto bandat fanfara, për shembull, arrestohet këto dy anti-tank, janë këto vekë. U kap kreu i fanfaras, është ai që mban atë. Shko. Kapa jo se kapa i, që ma një Aj! E si quatë ai? E geni vënë në rene, do me të ta një vënë, banda është paritëm. Ai quatë tepsi gjela, ka dy tepsia, një. Edhe i përplas tepsia, bam! Ja morë njërë tepsia, dhe dhe mjeti tepsia. Nuk ka më me tepsia. 4 vjetë shkollë dhe bënë atë. E, po varët kur i bjetë, apo? Kur do t'i bish? Ajo është e gjitha. Sepse ti tepsise, po e. Tepsise, jën 4 vjetë pra? Po, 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 do të dish ku i bje 4 vjetë. A, do të dish. Kur që lo 4 vjetë, se, e, ndajt me notë. Rëshket, plako. Ka qërëshor, ka korek se ndajt. Do me thënë, esenca asaj që tha vini është që do bashkëpunoj për herë të parë në 400 vite shtetë që ka Shqipëria, prokuroria me... Si kështë shkomenja këtë me fjala, memorandum. Po. Më thëna jo, memorandum bashkëpunimi. Me bashkëpunimi. Nuk është janë taku, do më thënë se kam folë këshu për gjona, i ke pasur që duhet i lidhëm në sionë tjetë. Jo, që abone për drekë. Jo, më la, që abone për drekë, s'pe cëtë mush. Memorandum, plako, bashkëpunimi. Më thënë prokuroria, dhe më thënë prokurorë, do dalin, do bashkëpunojnë me ministria mërën, ministria mërën, do i japi gjithë të polica, gjonë, që t'i rrujnë. Po dhe tani vino këto s'kan ditë shpjetën njëjë tjetër, se mund shkonin për shumë, po ministria nuk dinte, prokuroria nuk dinte ku ishte ministria. Tani galojmë pak të zotit, se folim për këto dishepujt, folim për dishepujt, për zotit. Zotit sot ka qenë një aktivitet, bravo, bëj. Ta, kajde, kështu hapet do. Bravo. Shuapen mua betet për Zotin. Po, shofim pak Zotin, qëfar ka thënë një sekuencë e shkurëtër, fare. Nga parajsa. Po, pun 4-5 orë shumë. Bravo, nga parajsa. Ku doli në një përfundim të thjesht. Hama. Një përfundim kuptim plot. Dita i gjykimit do të vi për gjithë ju, ja. Shive. Pendohuni, sa nuk është vonë? Janë pendu të gjithë. Ata janë pendu të gjithë, janë aty, po nuk e thënë dot. Kanë marru punë. E ndjekim. Për infrastrukturë rurale, asnjë kokër legu për bashki cilat nuk janë aktive në thithjen e fondeve alternative, pra të AZB-s, të Komisionit Evropian, të fondit garancis për investime në pika grumbullimi, në pika agropërpunimi dhe në agroturizm. Të jemi shumë të qartë për këtë. Rrug për rrug ne nuk do bëjmë më. Sepse nuk ju pa hajri këtyre rrugëve për rrugë në hapësirën rurale për kaq shumë vite e vite. Rrugë për të marrë makinën edhe për të shkuar për të lozur bigjoz në qytet, s'kemi pse investojmë ma. Ne do të investojmë rrugë prodhimi, ne do të investojmë rrugë zhvillimi turistik në gjithë hapësirën rurale. Dhe kështu do të javë hapësirës rurale mundësin që për njerëzit që të shikojnë të ardhme me të ardhura dhe me fitime dhe me lek në gjep. Ome, e kuptove që ta? I sekund, që si do bëhet tani? Se shumë njerëz se kanë qartë. Thar, nuk do bëjmë rrugë kota, rrugë kota. Rrugë ti do shkosh nga qyteti, do të shkosh në Tiranë në lutë bigjoz. Pritan. Po aty afër bigjoz, do në bigjoz mund të kemë shpirë, unë shok. Po ka lidhje, prit. Ka lidhje kjo. Ta, që një mos shumë në shpi, Allah, mos shumë në shpi, qa do më? Asë një lek, tha, bashkive, tha, që nuk bërë reformë në ujtë dhe nuk gjenë fonda alternative. Nuk gjenë mënyrë për të fithur. Bashkia, për shembë, bashkia Shkodrës, shkojnë në Australidha. Mari reklama, gjëra, gjë fonda alternative. Ore, ku ke patin vend bodhë, t'japi njëri falas me... Bravo! T'japi njëri lek ty nga taksa në tuje. Pos more fonda alternative, nuk merë, prit dhe vind, ta them dhe këtë rrugve, tha. Rrug, tha, të bëjmë ne fshatit, tha. Rrug për qytet, tha, që të marrë makinë t'ypish bigjoz, plus bigjoz, ti, tha. Ti nga fshatit? Ti nga fshatit. Ne do bëjmë vetëm rrug, tha. Turistike. E të shkosh ti agro, agro për agroturizm dhe për prodhim, për ndihmuar prodhimin. Pra ti në fshat, prodhon dhe shet. Po si duhet dallosh ti për shembull që ky që edhe prodhon dhe shet merr makinën për lut bigjoz? Më fal. Do pyetësh rrugës? Për çaj e? Për bigjoz. Prish rrugën e prish. Ne e thukë. Po i mbyll me korsi e shok. Është me korsi. Je ke korsi aty? E mirë? Po. Për çaj këtu? Jo, po do të ikim. Po çes pezat Tiron. Po çes pezat, ecë ke kursia mirë. Po ti për çaje? Për bigjoz. Shkoj ti fusi loj bigjoz atje. Ecë këtu ke kursia rrugës keq me gropa. Edhe se mos bën gafe edhe del gjin nga rruga mirë se të thyva. Por e bukur ishte që ai. Kjo është ide. Zoti, Zoti një moment tha rrug për rrug nuk bëj më. Mu kujtuaj shpreha, qort për qort e kom në bot. Kom në bot. Ky është dhe si muhabet.
është gjithë muhabeti. Morali i fabulës është qorë për qorë e kom në bërë. Nuk i japim as i Kokrlegu ato që zgjejmë fonda alternative. Po normal, më nuk asnjë katuni që nuk merret tha me agrobiznes, nuk bjell jeshi liqe. Po agroturizëm ta vet financoj vetëm atë. Asnjë jo rrugë. Gjej legat. Çfarë do të bësh ti? Kush je ti që të marrësh ti nga taksat e tua? Flet Zoti, flet Zoti. Kush je ti? Ikim, ikim. Ikim me miqtanë me Vodafone. Miqtanë Vodafone, ikim. Të foli Zoti është shok. Ori original ja. Hit hit e bona. Bravo, bravo, bravo. Hit hit e bona. Sa bukur. Kusas, ti kush e bati ti që je shtudës? Juri. Kush e? Nuk e di. Është Vaseli këtu. Po pra është Juri. Jo tire, jo se tretmenia. Dashje ti. Seri nuk jam këngëtar. Knasir. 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 Ti ti e vetëm për ato. Un knas vetëm kur ka lek. Çuça, nare le. Jo, jo, jo. Mos bëj si çere, bëj legë me meri. Kino dy herë. Si se faj, 200 lek shëshë. A vash e vash se ke u shumë lek. Ti përrej thash kjo dy e. Ure me ato këne dy javun. Në dy javun. Ti përnë emision këtu. Êshtë televizion këtu. Po. Po, jesë. Televizion. Ka televizion e televizion. Shumë buge, e, shumë buge këri bote. Ka televizion, po ka dhe televizion. Me libra, me gjona, da. Se po ta fund me këtë i buge. Që ke? Laj, laj. Që ke më da se imi bo gjithë shumë se me hije. Jepe foton. Jepe foton ti dje nuk ishe, ishte intervista parë. Qashke? Por sot është intervista si dytë, ju lutem ta kemi këtu ke kanë. Shaf televizion i ri o shok? Ua, qash super shumë dhe me. Erë të dhe intervista kryetari grupit socialist Paulan Balla në biseranse në sot në të kuvendit, ku votuan projekte të rëndësishme në ritmin e daudhes opozitare dhe ka bërda të ikonën mrapsh. Edi Rama was live. Po pra, shaf të dhe. Dhe kur flet kjo është Edi Rama që flet, o shok? Si. Është live mërë. Kushdo që tjetë këtu është Edi Rama. O vlaj, flasin si ton emision? Gjironi Edi Rama nga mrapa. Nuk gjironi. Oje, flasin ton emision, bën nga bimaj. Gjot një zër lartë nga studi. Re nga bim ta u lartë. Soti. Shua ju zjarin. E shef dhe më të ka fillu emisione, vla. Është televizion i mirë fillë të vla. Po normal, përse si e djeri. Taksa si pagun. Po, aty e ke me jenke taksat. Jo, jo, po ka drejt. A shkon zëri tek qytetar? Taksa nuk ka paguaj plagën sepse është një rrjet social. Ai e ka. Dhe perla që ka mësuar plagën, e ka bërë. Kjo është për Duart Rokidi. Jam shumë i bindur që e ka bërë vetë të gjithë projektin. Shifet. Shifet tavolina, domethënë tavolina mesit, ku është diçka që është e tetdukshme dhe ka gazeta të grisme domethënë. Kazani, Kazani mediatik. Po ne jemi aty. Jemi ne aty. Po ja, lexo aty un Mateo. Ja, si jemi këtu. Që i kanë thakë shumë e vizë kafe? Ori, originale! Ta ka zetë vizë kafe. Nese, nuk do të thotë gjefare ajo. Po, të rësore, që anë to? Megafonët. Këto janë, në të njëtë në ko, megafon, po që lëshojnë dhe dritë. Në dhe kupton, sa bugur më vë, sa bugur, e bardë si parajsa. Po, është, më falë, e gjithë studio, për gjithë juve, e gjithë studio është e riciklushme. Këto janë letra, kjo është karton. Kjo është plastik, kjo është karton, kjo është tavolinë balla, është gjithçka e riciklueshme. Është eko studio. Jo. Lustrafin apo jo? Jo, ato jo. Ato vetëm ato nuk janë të riciklueshme. Ajo është mirë. Ajo bën sa gjithë makina ime. Ky studio quhet në anglisht quhet eco-friendly. Don, është e riciklueshme. Është blue tech që sargon naft. Da, bravo. Gjithë ato gjuhë që di këy bëjnë dëm, ë? E ka fort. Vazhdo mëso gjuhë. Vazhdo mëso. Shifë më tjetrin, shifë ç'bën me taksat tona. Edhe di pse ka bër këtë? Si me. Po mëse me taksat e vetë se ka bër. Këtë ka bër që janë të gjithë kazan, por un do ju jap të vërtetën juve. Me megafon. Un do ju jap të vërtetën juve. Un jam megafoni i bardh. Original. Me megafon dhe me dritë. Sepse e vërteta i ndriçoj. E vërteta do gjitur në pod dhe do ndriçuar. Jo, i duhet dhën zëri. Do dhën mundësia që të dëgjohet e vërteta. Bravo të qoftë Edi Rama. Faleminderit. Bravo. Faleminderit. Bravo. Faleminderit që sonë. Ora kemi kaq shkon asoj një emision që ç'duhet më zotri me vërtetën me. Dhe diçka. Në rast i ke hapur edhe oreksin në Lulbashës, do hapi edhe ai një televizion këtu me reality show. Nuk di, nuk ka shi. Ora se sridot me këta sa është rroga aty. Do bëni show. Nuk do bëni vllat më aty. Sa është rroga. Rrip. Kush nominohet? Kush nominohet? Lulzim. Hey, nëse. Bravo. Folëm, diskutojmë. Mfal Vin, ti them vetë diçka që të vazhdosh.
s'ki frikë, do më thënë t'i nxjerë shokët e tuj, jepi dhe reklamat, nuk janë gelatrin e ve. Nxjerë oligarkët dhe reklamat, nxjerë. A i ka fjallën se vërtetës vë qa ka do majtë televizionin, do majtë televizionin. Shiko, televizionin nga majtë. A i ka vërtetë, unë e ti sa jojmë, që të rrimë. Televizionet bajnë nga reklamat, plak. Po pra t'i japi, këte po thëmë, t'i japi pa frikë. A i shikush mëri sa ka i televizion? Êshtë drejtë. Qa valjësh është kërë? Êshtë në satelit nuk edhe. Si qa valjësh? Kjo ndërhyn, interferon dhe të valjët e NASA-s. Qa thure? Po që interferon dhe i valjët e UFO-ve? Po UFO të shofin, vdesin. Vdesin, marrën. Vdesin. Gjenë shumë gjash mëri edhe. Folëm për punën e atyre... Atyre 12 milje-ve. Si thot italisht 12 milje? Se unë nuk di italisht. Do diqi milja. Do diqi milja. Do diqi milja. Do diqi milja. Kam thënë. Do diqi milja. Do diqi milja, pa e theme theks, ta ma mita. Gjam shu sigur. Thëmë unë, do diqi milja. Pa ti e ka donar dursi. Do diqi milja. Do diqi milja në gjakë shu si i ven. Do diqi milja. Nga jeti nga do diqi milja. Nga do diqi milja. Nga jeti nga peskare. Pa. Jo, shu s'gjam mje. Jo, ven është faktikisht. Si? Po ven është. Po pra, ven është. Kemi gjetur vilanin dhe... O, në zonën e Cinquecasi. Ku? I tha e në zonën e... Nese... Që ta përkthej ta mom, zdo me gabu. Tera Ita, për momentin jemi ende në proces në verifikimit të gjitha këtyre vendodhjeve të cilat në napojnë në Itali. Po? Në qëfar qyteti? Ne kemi marrë dhe informacion tani gjatë emisionit që vendodhja e Arbenit mund tjetë në Itali në zonën e Cinquecasi. Cinquecasi. Po jo Cinquecasi, nuk është as në artë. Po Cinquecasi. Po pra, a bit katorosh, po gjendot. Ne e gjeni as Google Maps ti ne tha, suggest this place. Sa a mund ta sugjis? Mund ta A mund ta Shkruajte Cinquecasi, ju hapën faqet këqi atje në emision. Hajde, hajde. Se nuk kam asë. Inda, 5 veç, nese. E te prove, Marcel. E shef që ke forë më shumë se 4 minuta. E te preftëm, e te provu, të pruftëm. Përsa i përket e Gratës, ministri i jashtëm grek Kocias, që bëri për punën e që në Shqipëria, më në fundë, në dha 12 milje. 12 milje në... Kush i dha? Në deklarata, ashtu ishte. E Gjove Diramëti? Për i të prasë, atë do komentoj. Qa ka thonë Edi Rama? Mos e lenë rejnë. Se Edi Rama ishte ftuar në Top Story, më falë. Në Real Story, u folë balë, s'ku nga trova. Shka kam ka vite që e përmëndë, më thëmë. Në Real Story, ka... Shisi po qe vino, kujdes. Ka thënë se... Shisi po e shef. Jo, le, o edo, le, o edo, le, se kemi shok me, o edo. O, lale, o vino këthe, o parë. O vino, vërdo, o vino. Miljet, thot, miljet. Shisi po e shef, e sa burë një gjarë në ekran. Ka veje, veje. Se u bomë si Arjan Çani, po? Lale, a i bo këto mua bete? Sa të marrë këtë emisionë? A shumë do? Ka thëmë që miljet ishin të regjistruar në Organizatën e Kombeve të Bashkuar, ose si që njojmë ne, OKB. Po pra. Më kupton? Ishin gjatër... Ishin Eurocard. Ishin me patentet. Ishin të regjistruar. Me patentet. Dhe çështjen për këtë e kemi hapë ne, Allah. Ne du me jadhonë ato 12 milje. A pra? Jo, ka drejt që fundi se ishin qa... Burë zotni! Jo, një sekund. Se ju kujtoni, një sekund. Ju kujtoni do më thënë se neve, do më thënë uj fle, asmis fle, jo, këshu gjona, shi këpësu... Kujtoni, ne borgjin nuk e majmë do të plako. Ne kërë kemi borgj dikuj, të shkim të jajapim. Po normal. A roti borgjin i të kamun ty? Të mund ty, Marcel, atë mora 500 lek për kafe pare 3 ditësh? Po. Na, që baba? Po, duket se s'me morë mu, thotaj. Meri këtu! S'me morë mu, thotaj, morë matere. Meri këtu, shok. Oj, kur të desesh, nuk ngell pishmon. Morë matere, se dhe apë shtjera. Në fund fundit, flej gjumre atë në darka. Bravo. Nuk shefon të ratë këshia. Ate, këto ditë këtu ka thënë. Nuk e detë në dolap, apo shkufon në dolap. Duke ju përgjigjur pyetjes nga analistët për marveshën se sa mile do fitoj Shqipëria dhe sa Greqia, se është bërë këshu, do më të në tjap 12, mjetë përë. E qishë më është pjesë marja, tha Edi? Në fund të kësajtë ata, se duhet të athendo. Zemre e mirë, më kam të redicjet. Në fund të kësajtë, Zoti Rama këndoj dhe këngën, se i kom më dhonë në një 12 milje. 12 milje! E këndoj a i këtë, dhe fa... Se jam pahile, jam pahile, jam... Jam pahile, 12 milje, jam pahile. Pahile, pahile. O shqiptar. Kjo është po të citojë Ramon. I tha kën Nikos. Po të citojë Ramon. O shqiptar. O shqiptari. O shqiptar. Po të citojë Ramon, në? O shqiptar, ne i kemi hapur këto probleme dhe nuk i hapëm që të kryojme shumë probleme. Shumë e bugu, sintaksa, shqipës, të më pëlqeni ashpasa. Ne i hapëm që t'i zgjidhi me më shumë dignitet.
Kupton? Hapet një problem, ky, jo ky, për të kriju problem. Ky lexon ta. Po për të dhënë problemin më shumë dinjitet. Ky lexon ta. Taun, absolutisht, taun, taun. Historia e fqinjit të pasur që detyron fqinjin më të varfër të qep gojën dhe të thotë se ligji i luftës dhe çështja çame nuk ekziston, nuk ekziston më. Eca ty, ja. Nuk ekziston çështja çame apo nuk ekziston më kjo? Se dua ti bëni analizë. Nuk ekziston çepja e gojës. Analizë gjuhësore kësaj që ka thënë. Do të bësh analizë gjaku komplet. Plavo, kur flasin këta flasin të nuk e di se thjesht të thon një shprehje kodin Da Vinci plavo. Po, shivi çik. Ky thotë: historia e fqinjit të pasur që detyron fqinjin më të varfër të qep gojën dhe të thotë se ligji i luftës dhe çështja çame nuk ekziston, nuk ekziston më. Domethën, fqinji i pasur që detyron fqinjin më të varfër të qep gojën është në rregull në momentin që ti përmend ligjin e luftës dhe çështjen çame plako. Ktu i jep konkretizim, po. Ktu mendon që nuk ekziston. Po, i dhe konkretizim me gjithë fraza bëhet njësh plako. Sa i sekond, sa shkronja ka? Unë nuk jam këtu për të dhënë metra, më fal, më thua. Sa shkronja ka? Ka shumë. Ta gjem. Ka shumë. Është me lavatriçe. Jo. Jo. Unë nuk jam këtu për unë nuk jam këtu thotë këy për të dhënë metra dhe kilometra, nuk jam për ndar apartamente, sepse faktikisht zotit Rama 12 mili duket sikur po ndan metra dhe apartamente. Kupton? Aq e ka, sepse shiko, ti kur ke shumë, një gjë kaq për shembull të duket e vogël. Ti kur ke gjithë Shqipërinë, 12 mili ty duken apartamente shoq. Opino, fal, kthej me pllaka. Ça janë 12 pllaka? Kur të arrihet marrveshja, atëherë do të tregojmë hartën. Kur ta firmosim ne? Po. Që dhe kushdo që të vi, të mori, jam pistu. Jo, jo pak si kështu, jo. Dhe, kur ta firmosim, do të themi ne, na, ja u zhytëm një qikë për nëse. Ama punë më dhe, më të falë gjatë se bëjmë. Jo, jo, do thot e ishim të ri atëherë. Eee... Dhe një gabime ka mosha e gjithë. Ja, na shiko këtë 4 vjetë qarë që do bëjmë. Që më shudit, më shudit fakti dhe duhet të nënvizoj më shudit fakti që nuk tregon asnjëri për marrveshjen plako. Prit ta firmosim e ta mbyllim si muhabet. Vjen se mund bëjmë dy punë për herë, por dhe firmosë flet. Prishet ofertë kërkesa po. Kur hajm nuk flasim. Prishet ofertë kërkesa. Dgjon. Shiko, që do jetë një surprizë, do jetë surprizë. Po se do jetë mirë, se do jetë keq, unë kët nuk e di. Rëndsi ka surprizë, se do jetë keq, se do jetë keq, nuk e di. Se do jetë keq, se do jetë më keq se keq. O ma çfarë rëndsi kam, surprizohesh është gjë e mirë më. Çao. Ua, çysha. Kur ske pulën hasorrën. Igim në miqtan Vodafone, igim se na u shumë të morën si mua. A pa në kujetja të desë. Dhejmë në të pjesë të tre dhe kone audim. Kur i këtëm në kone audim, kene dhe ueda. Në ueda me ne, do na javi lajmet e sportit. Kemi dhe vinin me ne. Po, është dhe vinin me ne. Të prendë një gjendë. Do na qepër lajmet e sportit. Po, pa tjetër, unë do bëj dhe pyetje shumë inteligjente. Pyetje erudite, i thonë. Pse e përgatitur kështë javë? Jo, do bëj pyetje unë. Mirë, okej. Jam pyetje, që e përgatitur? Po t'jap njerë material që të bësh pyetje. Of course. Ke materiali numër një është zhvilluar java e parë, do më dhënë java e 17, po java parë mbas pushimeve, janë zhvilluar ndeshjet e kupës. Java e parë mbas 16-ës. Okej, okay, qofse ja. Do t'aj quash kështu. Mbas fazës përgatitore, tani kanë filluar ndeshjet. Për ku? Që ishin në Turqi. Ish disa në Turqi, po se kanë bërgjit në Turqi. Që kemi fërë në që ishë. Po. Kam ka gjuar me vëmëndje. Si kam vajtë? Zhvilluar ndeshja të uta Skënderbeu me rezultatin 0-2. Nga Skënderbeu nuk është një surprizë e madhe se duke që janë pretendent për titullin kampion. Laci luftëtarin me rezultatin 3-0. Kjo është pak për tarë dhe keshë për luftëtarin. Gjo Kastra. Gjo Kastra. Nuk luftoj mjaftushëm Laci. Janë çik shu, janë çika shumë me golat ata, nuk e çojnë dorën. Janë çik Gjo Kastri. Janë çik Gjo Kastri me gol. Laci ka shfrytzu këtë karakteristik. Ndeshja e radhës ka qenë flamurtar me Partizanin në rezultatin 1-0 dhe andje nga Partizani vazhdojnë akoma trazirat. Trazirat ka mund bëhet si në fshat. Se la praka mund duket e qetë plako. Po nuk janë tek tifozët, janë brenda grupit. Madje kishin larguar edhe një lojtar, Raldo Filin, e kishin larguar. Raldo. E hoqën. Tani e ka marr Kamza dhe ironia fatit është që të dielën kanë ndeshën me Kamza. Do bëj gol Partizani. Po po, do marri hakun. Kështu më Fili ishte ky për cilin tha zoti Gatrova. Olsi Rama. Që tha që për punën kështu janë ndarë me mirë kuptim dhe e kanë lënë të lirë. Po, për punë disipline, sepse Starova është shumë grinda vetë. Ska lënë lojtar pa u zënë ekipi. Ai do bëj gol këtë javë Partizani në Kamzë dhe prej notë do votoj dhe për dëmë zjedhjet ashtë. Ndo shta mbas zjedhjeve të fëshfëshës, ndo shta rogulohen i qik po fitoj bashkim fino. Pse? Ja api në ishpres Partizanit. Spol me kaj siguri se nuk i djetë. Ja, nuk i djetë. Nuk i djetë. Ende nuk i djetë. Një përbalje titanash. Djetë, debati ishte një krye vepër. E disi tha bashkim fino një moment, tha? Këta tha, në Veli Poj, tha, do shkoj të votoj njëri nga Shijaku. Unë tha, kam shumë respekt për këtë,
Se jo po fare. Nuk e njoh fare. Rëndësi ka që ka respekt. Po qeu shumë domethënë që nuk e njoh, po kam shumë respekt për vetë. Te pjesën kam respekt e tha mos ndoshta miq do vit votoj, po mos mendosh që ka respekt për mua dhe voto mua. Po pra voti blej me Enin Matë. Dhe ndeshja e fundit ka qenë midis Tiranës dhe Kuksit me rezultatin 1-1 dhe kjo ishte kusht. Kuqi pa drejt, do të thënë kjo. Po, edhe kartonin e kuqit. Që si ishte fare me Kuksin. Ja dhan Tiranës. Si e Tiranës. Dhe ai golin fund edhe ai ishte kështu i pa vlerë. S'duhet ishte bër, po kështu shkuan gjëra. Hajde majtë, kështu thonë gjithmonë ju Tiranës, gjithmonë, ama se goli, se kështu, votën, sa shtu, se kështu. Asnjë sta do të mirë. Me që më dolet e delegatët, janë po? Përcaktuar të delegatët që do votojnë tek zgjedhjet për fësh, për kandidatin po, për PSFS. Po, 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 Dhe do jenë, janë përcaktuar 8 delegat nga qarku i Tiranës, 5 nga qarku i Durrësit. Këto janë lajmëruar me kështu si ditën e flamurit? Me plum. E ke parasysh se ato plumat i kanë shkruar? Janë me plum. I kanë thënë nga një letër. Inshallah nuk i dorë plumin e njëri me këta. Inshallah mos harrojnë ti mbledhin. Do ti mbledhin. Do bëni një premtim ta Finon, nëse fitoj unë, do marr edhe priftin që bekoj loto, do ta zgjidh ke federata, do bekoj federatën. Ose Fino ka dhënë deklaratë që më shumë se 2 vjet nuk e mban, kështu që Pse? Mandate, jo dy. Po, dy mandate 8 vjet. 8 vjet. Qartë, po Duga sa ka Duga ka pas përjetshëm Duga. Dytë përjetshëm. Dytë përjetshëm. Dy nga 50 vjet. Janë 5 nga qarku i Gjirokastrës, një delegat nga Kuksi, dy delegat nga Dibra, 5 nga Vlora, 5 nga Fieri, 3 delegat nga Lezha. Fal delegat të Kosovës, ku janë sa buletinë apo çfarë? Kto nuk kanë kthyer akoma. Votojmë për Fadil Vokrin. Nuk votojmë për Vokrin. Okej. Po. Nuk është të vini ditë me vonë. Rreth i Shkodrës. Tufin flamurin në FSHF-s. 6 nga Elbasani, 5 nga Korça dhe 12 shoqatat. Për këto shoqata që u bë gjithë ajo. Po, jo, po i ke kriju vetë shoqatat, jo. Jo, janë fantazëm, jo se janë fantazëm. Po mirë, nga këto shoqatat ka dhe nga ato që se unë djetë, kur gjova debatin po? Të Rakibit, do votojnë Fino. Duka tha që, shkodra, ti flet vetëm për ato që mendojnë që Do më votojnë mu, Të 12-ta, se ato që kanë ngellë gjopë, as taj mund votojnë ty. Po ato që do të votojnë ty, tha? Ska pra. Op, ngelli aty. Ato i kanë menë. Rimasto senza parole. Mirë, ti në opinionin të në kush mendon se do i fitoj. Ke dhe kandidat tjetër Hala. Po ai duket sikur nuk përfshihet fare. E dije që do fitoj. Këta janë ata që... Që i ngjurët pi dy nëna. Si dihet... Po sa delegat, janë i tuf delegat. Që prej sheku i shëron e thëna që një urt pi dy nëna, po nuk dini më të renë, pi servili gjithë kopen. Bravo! Kjo ishte e bukur. Shumë interesant. Ndërkohë edhe Tirana edhe nga basketbolli femra duken se kanë ecur mjaft mirë dhe janë pretendente për trofeun, kanë mundur Skënderbeun, vajzat e dëborës. Më fal, kush e ka mundur Skënderbeun se kisha mendur? Vajzat e basketbollit të Tiranës, sepse siç ka ekip për futboll, ka edhe basketboll. Po, po. Si që ka burra ka dhe gra në botë. Ueda që ti ta dish, unë kam qenë gati 10 vjetë... Ta se do thotë unë kam qenë të basketboliste... Unë kam qenë gati 10 vjetë me Partizanin në volejbol, kështu që mund të vazhdosh. A, mirë, okej. Në volejbol, po. Në volejbol. Vini ka pas kjojtë dhe badminton, po... Dhe rezultati ka qenë kështu shumë i thellë, do Përfundoj me 84, me 26. Po, që në rezultati, 84 me 26? Pa. Pas nga lujtë fare këto? Të vrapu me birë ndorë. Do të të borë. S'kam vrapuar, kushe di që adhe kam pasha. S'kam marrë rogë, s'kam marrë rogë. Duke i qënë pjesë të parë, do me thënë, sepse bëna të shkoputin direkt me rezultatin edhe e kishin fitore në gjep. Ti u eda i ndjek këto, a? Po i ndjek, ku lo si Rona, unë i ndjek gjitha. Shumë. Pas taj tjerat? Po Dinamo, si ishme pas të bëllën, po bëj një pytje këshu. Dinamo si që është me futbolin. Së është fare. Jo, më është, po... Edhe është edhe së është. Po, pare të ku shpyt. Ndërkohë në javën e 18, ja do shkëm dhe nga Europa, vetëm të themi ndeshje të javës, do luhet ndeshja midis Laçit dhe Teutës. Dysh fiton Teuta, se do bëjë. Si vej pas taj këto. Dysh kjo, Laçi me Teutën. Po, shnoj, ma... Skënderbeu me Vllaznin, të ve X. Sa është lartë me korne kjo? Skënderbeu Vllaznia 1, do fitoj pra Skënderbeu. Fal, që ishte e shpreje që the, sa është lartë me korne? Lartë me korne, për shumë, do bëjë 12 korne. A pse vjet bazë dhe kjo? Po, po. Si vjet bazë dhe kjo? Gjdo gjë që mund të fillet, mund të vjet në bazë. Po, për shembull, a ka parruge, apo s'ka parruge, arbitri vendoset bazë? Në Angli, vla, vjet bazë gjdo gjë. Gjdo gjë, në Angli, ka ndalë. Edhe sa herë do e shofi orën arbitri? Po, për shembull, kur mbaj mend në botror, kur ishte Maradona trajneri Argentinës, ato vinin bazë që Maradona do bërtasi në pushim të ndeshjes. Vinin bazë, anglezët. Edhe luash? Atje. Po, luash.
Po si e vini pasin shumë me gota Alkoholi? Maradona mas gotave të alkoholi. Maradona si refuzu vizën për në Amerikë. Si Ramushi, po. Miqira laf. Po jo, Maradona thjesht kishte dalë në një televizion dhe kishte, kishte shajt Trumpin. Që avokati kishte thonë, të lutem ki kujdes, mos... Po di që do të thot Maradona tani, dhe Edi Rama të ka shajt, pse vjen Amerikë? Do thot Trumpi, po kush ta gjë vjen? Shkuarat yes. Haruara, nese. Do filloj një debati me Maradona me Trumpi për Ramën, po ka mundësi. Ka mundësi. Nese, kukësi do përballi për bratë flamurtarin dhe kjo duket se është një shkës kjo të emocion. Kjo ta studiojmë qik. Po, nuk i dihet. Kuksi flamurtari, kuksi rroga tot kuksit pas ndeshjes me flamurtarin. Kuksi dhe flamurtari vinë të dyja nga ndeshje shumë të vështira dhe janë të lodhura, kështu që un them që duke përfshirë dhe faktorin e fushës, Kuksi do ketë një fitore 1-0. 1-0. Do të shoh, mendoj se dalin barazim, por nuk i dihet gjithsesi. Lushnja do përballet përballë luftëtarit, besoj se do kemi një luftëtar të fortë këtë herë nga. Po edhe ca lushnjar të fortë. Lusnja është duke rënë kategoria në mendimin tim, po nuk i di. Po pse Lusnja? S'ka të buzerinë fort. S'ka si çaj qing të verë dhe i ka rënë ai optimizmi. Aman të shaj një ratë. Aman. Jo, polita aman. I kare legen. Vendisja më interesante, mendoj unë është Partizani me Kamzën që do zhvillohet ditën e vjetër. Përballje Titanikut, kuqve përball Bluve, PS-s përball PD-s. Kjo është shumë. E kuqe nuk është PS-ja, kuqe është LSI-ja. Mos i gatrojnë gjyra. Jo, jo. Daltonik. Ekipet, daltonik. Ekipet, udhëheqësit, tifozët që do përballen me njëri tjetrin dhe në fund fare do Gjelali. Gjelali. Dhe kush nga krau tjetër? Gje vetëm, nuk e diu. Dhe shteti. Gjelali dhe shteti. Po. Jan fix. Ndërkohë, kam za dysh, është tek. Normalas. Absolutisht. Absolutisht, këto kapsë. Bluja kapsës. Kapsa, blue face, dominuse. Blue teddy, blue qëtë. Ueda, që lajmi kemi? Kemi në gjo? Një lajmë tjetër. Një erkti nga komtarja jonë, ekipi olimpik është nisur në Korenë e Jugut për zhvilluar lojrat për 101 ditë dhe i ka nderuar edhe presidenti Republikës. Ma falë, do rrinë 101 ditë atje? Pa, pa. Pse këshu rrinë 101 ditë? Do vujnë atje 101 ditë. Në Korenë e Jugut? Po, do ishte, Korenë do u bashkonin? Shumë interesante. Korret do bashkohen, do garonin bashkë. Ndoshta jemi ne arsyeja që po bashkojnë. Si? Jemi ne arsyeja që po bashkohen ato, se jemi shumë optimistë. Kosovar, do në shqiptar Kosovës brenda, jo, s'kemi lidhje. Ndërkohë një skandal tjetër që ka ndodhur ka qenë me një ish të Balotelit, me cilën ai ka dhe një vajzë, bëhet fjalë për Rafaela Fikon. Ajo pranon se ka përdorur virgjërinë e saj për të bërë kështu pjesë mediave roz. Sa herë kishe përdorur? Ueda, sa herë? Moj ti ne kemi marrë për lajme sporti, me çike këto lajme ti. Po sporti është kjo. Po ti ke kishe shitur atë që kishte bërë. Dikton dhe sporti. Ç'është kjo më duhet që na bjemi nuk më pëlqen një. Po çfarë nuk më pëlqen? Pa, ajo kishte nxjerrë atë. Ora, ton lajmin ti që ka përdorur virgjërin 4-5 herë për këtë punë. Ah, si po. Eko Bab Bolemani. E ka nxjerrë në ankant. E ka nxjerrë në ankant 4 herë se si mund nxjerrë atë gjë në ankant. Po se përcaktuam në sa herë, thjesht e ka nxjerrë dhe ka bërë kështu si lajm. Tha Mateo. Ki Mateo nga e di? Bëjmë shaka. Apo Mario Mateo? Bëjmë shaka. Nuk ka lidhje, po bëjmë shaka. E mirë, okay. Bëjmë shaka. Bëjmë shaka. Prandaj dhe pikërisht sot, domethënë këto ditët e sotshme ka pranuar që ka qenë thjesht kështu për show, se me pretekstin se është me pretekstin që ka qenë shumë e vogël edhe nuk din të ç'bën. Falë zot se di ç'bën. Edhe di si ka dhënë të lajmit të sportit më pëlqej. Aq nuk e di. Fiksi që janë gazetat e sportit. Thuajnë lajmin në fillim, po, në fund fare, shfaqja shi. Ky është një njeri, është ai faqja fund. Të bëj pak apel. Ku e diti që faqja fund ke sporti? Ky njeri nuk shef sport, që i bie që nuk blen gazetë sporti për sportin. Ky blen gazetën e sportit për telefonin. Dhe e blen gazetën ky? E blen gazetën siç e blen kështu një ditë marr këto faqe, ti gris, ti lon te Europi dhe të majt faqen e fundit. Doli edhe ti, do doli bllof edhe ti. Si si, po ku e di, Në La Pragu shesin gazeta, nuk i majnë nga faqja parë, majnë nga faqja fundit. Ka më shumë shitje, eh? Ka më shumë shitje. Kështu që... Fundis dihet, fillimi dihet. Po, po. Dhe lajmi tjetër ka qenë... Nga Mercato, janë mbyllë Mercatot. Janë mbyllë Mercatot. Po. Janë ardhu leku madha ndi nga Europa, më shumë duke se ka ardhuar Barcelona me blerët e veta, po... Barcelona, Arsenali, që morja Bumiangun. Morën tjetër Arsenali, Mkhitaryan, Aubameyang, shkoi Michi Batshuayi, shive. Giroud shkoi tek Chelsea. Chelsea, domethënë Arsenali mori Aubameyangun, Michi Batshuayi, është një futbollist që ishte te Chelsea, shkoi te Dortmundi. Falçagjuhesh kjo që po flisni.
është është gjundur, është ai gjua e faqes para fundit të gazetës. Natyra e gjuhës Esperanto, që donte të mblidhte të gjitha gjuhët europiane në një. Është ky është moment erudit. Jo, nuk ka. Po ishte moment erudit. Vendi ky është zhvilluar të ndeshjet e kupës ande nga Italia dhe Buffon ka pritur penaltinë e tij të 31 në më shumë se 20 vite karriere. Sa ka bërë Buffon? Ka pritur penaltinë e 31 pa ikë, ai është bërë gjithmonë, sepse vetëm 40 vjeç. Dhe 31 penalti ka prit gjithsej? Po. Nga i penalti në biti bje. Nuk është majtë njerë Buffoni për pritje penaltisht. Nuk i ka pas specialitet. Është majtë për qunë i bugur. Jo, është për tjeri mire. Buffoni është mbel gjënë. Gattuso, për të rrugë Buffoni e pelë. Jo, se pashtë. Qa bëjë vertikale? Gattuso është trajneri Milan. Gattuso, unë e di ka qenë futbolist plego. Është dhe pitbull. Po, mund të jesh edhe futbolist edhe të njerë. Por nuk janë përjetëshëm ato natë vëmë. Ha, ka lëviz. E merë një intervist... Nuk janë si Amanduka. E merë një... Përjetëshëm. E tregoj kraun e vetë, njërë ka kraun. E tregoj kraun direkt. E merë një intervist e dashur a Buffonin. Po? Dhe i bërë një pyjtje për futbol. Dhe i kuj thot që puthe në bus nga anajimi, i thot. I thot Gattuso. I thot Gattuso për Buffonin. Kur është Buffonin? E qa ka kjo? Po që puthe në bus nga anajimi? A puthe në bus nga anajimi? Po pra. I dha leje grubos. Gattuso. I tha Gattuso. A, Gattuso, Gattuso. Gattuso me Buffon. Dhe faqja funit. Dhe faqja funit del Pirlo, si ka për Vegjana. Po qash kjo kjo është remiksi i këngës me u bën një tuk me desh edhe mblodhëm desh? Është remiksa i desh dhe me leshve. Është turdiva. Nese, unë do t'jap një lajmë quna. Bomba. Dhe goca. Pse nuk unë gopën dërta një bomba. Do t'jo jap një lajmë. Po, sa t'janje. Si e mirë. është mush, po publiku veni pak një goca kësa e. E t'veç është e një mboni, që vetëm mi bo mu. Vetëm aji, ja bo. Nese. Kompania Amerikane Amazon ka parashikuar që të lançojë në Itali prodhimin e disa ke byzylyt? Italia. Jo, nuk fara vaj. Ti bën byzylyt? Edhe një orë që ma jepshës ma japin më. Prodhimin e disa byzylytëve, të cilët siç kemi ne. E dëgjove? Edhe një orë që ma jepni ndiku, ke gjëja kështu. Ora, diçka ka ndryshuar? Ka ndryshuar gjithçka. E, dalim ne nga studio apo? Ishim premtime zgjedhore apo diçka që po ftohet, po thyet. Diçka që po thyet. Buka e thyer nuk ngjitet më. Bravo. Ka filluar kompania e famshme Amazon ka filluar prodhimin e disa byzylyqeve vetëm për në Itali, të cilët do të masin përveç dhe hapin e punëtorëve, do të masin edhe ku do jenë punëtorët, orët e punës, ditët e punës. Do se bën me kontrollu. Jo, jo, i bën që ti gjen punëtorët kështu, që ai shefi madh për shembull, punëdhënsi, mund ti shofi për shembull, punon, më se nuk punon më se. Vjen Marceli në punë orar apo nuk vjen Marceli në punë orar? Nëse me byzylyqë. Ë? Tak i jep shokut vetë Marseli byzyluk në vetë me dy byzyluk. Isha se kanë bo me sëllap, se kam gjithë ditë me këtë sëllap në dorë. Ma men që të dhash, ok, i ditë që të dhem koka. E kishte GPS-i, mërën ake këtu plako, e kem barkë. Jo, që nga ajo ditë Marseli ka bënë, ka dalë GPS-i. Jo, jo, ke shumë drejtë video, po, a ishtë njarë sa maleti atë, e kam gjithë GPS-i në disa. Nese, me gjitha të, përsa i përket kësaj nisme, kësaj iniciative të kompanisë Amazon, ka qenë presidenti i Consiglio Italiano, i Këshillit Italian, Paolo Gentiloni dhe ministri i punëve Giuliano Poletti, këta dy personazh publik, cilët kanë dalë kundra prodhimit të këtyre, sepse njerëzit duhet nuk janë makineri, nuk janë që duhet monitoruar në këtë form. Njerëzit duhet të nxitur nga puna dhe jo nga byzylykut që... Me fjalë më unë këta. Jo, nuk duan që të... Po, nuk janë dhe bërë. Olaj, i tha një shembull, një shqiptar, i taksist që punon dhe këshu. Lere, nuk e kontrolot punëtorën, sidomos shqiptar, tjetër ta hyp taksin në urë, jep gaz kot, po si ku për të nëtë. Shqiptari që s'ka gjithë, o mjeshtë. Jo, atë dhe se... Jo, byzylykun... Plago, kishin dash... Që se kanë gjukta që rrita e tasë, dhe ku gjemi byzylykun. E di ku qëndrojnë problemet, Marcel? Problemet që ndrojnë ke punëtorët, për shumë që janë punëtorë krau. Që i ke pasu që rafin, pam, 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 pam. Ashtë i byzyluku këtu, matë gjithmonë këto goditit. Matë goditit. Po këto goditit punë ashtë, do vi i moment që vjen ajo ke... Thot edhe në shpi punoga kjo. Po kjo punoga dhe në shpi më shumë.
Po kë punon nga 12 natës më shoh. Ky ka kalu punës. Çe ka çun 3 mesë. Ky ka kalu dhe normën. Nuk e dini kjo që di ishte shtunë? Ne prandaj punojmë. Kështu që prandaj kanë. Edhe mund të përfitojë pastaj me ndaj bonus. Edhe nga ky Gentiloni kanë dalë kundër me gjithë ministrin e punës. Ta erdhi thotë se vetë dy. Nuk mundi masnin dot njerëzit kështu. Njerëzit madhe në thën Njerëzit matën me mik, kur fundin punë. Nëse do qëndrojmë punë në Itali, do qëndrojmë punë në Itali dhe një ngjarje shumë interesante ka ndodhur. Një shqiptar shkon blen bukë. Ë, furra buks. Furra buks. Shkon në shtëpi, i tha gruaja, "Ik blej bukën, i blej bukën." Në panificio. Jo ishin shqiptar. Po pra, në shtëpi tha panificio. I blej bukën, i tha. Pastaj shkoi atje. Ik pra il pan, la pan, il pane. Po. Po, shkoi blej bukën këy, shkoi në shtëpi. Në panificio. Edhe si burr punëtor, shqiptar, kështu, i kthe kusurin gruas, i kishte dhënë gruaja 2 euro me blej bukën, a kupton? 1 euro. 1 euro kishte bon skedim. Gjysë euro fara t'hape, dy cigare t'hape, kishe se burr punëtor, e ke parasysh ti? Në Itali ka dhe fara t'hape dhe cigare t'hape sipas Mateo. Po. Po, si s'ka, si s'ka. Shqiptar ishe. Shqiptar ishe. Ja, ime ato ka ushte fara dhe kështu. Nese, i kishe blej gru, se burr punëtor, a kupte, i tha gruas mjep 2 euro se të dalë dhe lukë. 2 euro. Mori 2 euro, i kthe gruas. Uar ta ka fëjt, i tha. A i furs. Kësh gruja? Pa me që nëzika. Ta ka fut i furës. Kujti ta ka fur i futit. Kujti ta ka fur i futit. Ta ka fur i futit. Po ti do të thonë ta ka fut skedina, ta ka fut furrë. Kisha thotë më tha, sa doli Empoli, jo kshu. Pse? Shef thotë, i kishte dhon gabim. Sa e kishte fut? Sa e kishte? Uzim me grum. Uzim me grum. Uzim me grum. Po çfarë kishte grum? Punon as skedinas. Grum dha ky e kishte pitbull. Kishte pitbull. E, uzim me grum, një zbrit poshtë sinqerisht. Dhe kjo është ngjarja e vërtet, një zbrit poshtë marr fikën, në fikat i të furit. Ba ba ba. Furtari. Po, e kishte denoncuar. Po çfarë përkusurim për gruan? Çmeni gruaja. Çmeni gruaja. Jo, jo, jo. O ti përkusurim në sajtë gjallë. O ti, o ti, o ai. O ti o kusuri. Jo, jo, po është shqiptar ai për dinjitetin e ka bën. Nuk ka rëndësi për letrën. O vllai, i ran thik furtari dhe i tha, "Mo më denonco, thot, bim buka mos nuk them unë në shtëpi, se nuk du më në shtëpi ajo." Ka dhe kështu mënyrash me shpëtu nga grua. Ora mazenonin këto gjëra dhe u kthim në Vlorë. E që kanon Vlorë më vorë. Po dhe sa gjë e bukur. Dhe Valona, pjesë Italisë është o gjigant. Ora Itali albanezere. Shpëtim Salvatore. A, Itali albanezere. Un Castella. Policia e Italisë albaneze e Valonës ka arrestuar një shtetas me inicialet Robert Djeci, 38 vjeç. Po, po. Nga Lubofshi i Fjerit. Jo Lubofshi, ore. Po? Lubofshi, ore. Po, ore, kanë shkuar duke gabim, ore, Lubofshi, ore. Po Lubofshi themi na, ore. Po, Lubofshi i Fjerit. Edhe pse, ore? O gjigant. Ke pasaporta biometrike? Është prishur ky stopi këtë akt. Dhe gjallë pasaporta biometrike. Kishte futur vllai 100 euro. Po i kisha haruar atje. Çito. Çai ke këto i tha polici? Çi ke këto ti? Ore pi një kafe, pse kushton më shumë kafja, se di. Jo. Do 200 euro kafe. Çeftoj nga troti, jo pi një kafe. Na blin një ekspres dhe bën një kafe. Dhe bën një kafe vetë. Bën gjithë jetën tënde. Bën një kafe vetë. Ti thotë kështu më fal dhe arreston. E arreston e. Një sekondë nëse kush. U lajmin do e komentoja ndryshe Marcel. Ky është lajm. Ky kavajti ka parë qit pasaportën aty? Po. Mrena ka pas 100 euro. Po. Ishte harruar sot. Po po këtë thashtu. Jo, bëllit i tha, që ka arru, po e po, po i tha, qa ke arru, qinë erëshin? Jo, e arru pasaportët, tha. Do të rëndon njekë. Jem që pasaportët. Qdo e jote? Polici nuk i pranoj 100 euro, viti 2018 në Shqipëri, bravo i qoftë ati polici. Oj, nuk e konverton të dota me lekë. Bravo. Bile, di qa bëjmë policët ashti? Ecën ti? Jetu ecën në aeroport për shemull? Ose jetë në terminal ti për shemull? Të bjen 100 euro të nga gjebi. 100 euro që Po, po imi, faleminderit. Dhe zhëmë më korruptu ti më. Se hëllëshë. Po jo më nëse është një qinë. Dhe zhëmë më korruptu ti më pap të këtë. Ka gjumu njënë nga bursën të rofa, qaket. Kërra kjo i qinë lekshë, dhe. I papa. Jo, jo, i sekund. Kjo i qinë lekshë, dhe. A, po mos është, jo, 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 i thashon. Vlaj, se mos të maje, tha. I sekund, ne du mos ketë korupcion, po jo në këto nivele. Kjo është nivel steril, po? Steril, vaj. Kjo është nivel që të nivel steril që nuk prodhon. Kjo është nivel që u bërë, kjo është kështë. Jo, ketë korupcion, po në faza... Unë, me gjitha të e përshëndes këta akt heroizmi, këta akt heroizmi që ka bërë polici. Faleminderit. Ta ma me rikë. Sinqerisht. Unë t'jap rogën, tha vetëm gjona t'ila mos bëjt. Rogën ti me merët. Ta them... S'kom nevojnë bërë qinë euro, o jep një mi o farë. Po, po. Jam kundra komplet ti korupcionit, por... Dhe ti. Dhe të gjithë ku jemi. Ne këtu. Ne. Këto fakte dhe këto gjëra duhet i godasim në të gjitha pikat, jo del njëri për shembull si një
heroi punës socialiste për shkakun që bëhet shembull Gotenverit edhe shiko gjithë ndërkohë nga pjesa tjetër u vit te sallom torta, pasta, gjona, tot disa ato vjedhshin stofra, ato vjedhshin çfarë. Edhe tani sallomi vjedh. Bëhet këtë gjë. Nuk është problem, ta kanë gjithë policët të gjë. Ta kanë gjithë sistemi i policisë. Do ta kanë. Ë kanë parasysh të që the ti, e kanë porosit vetë Fatmir Çau. Kush e ke fol ti? Tha vete. Ça tha? Emision. Unë nuk dua ta bëj këtë detyrë, tha. Po ça ti bëj? Tha, nuk jam kështu, ça ti bëj? Po nëse takon Fatmir Xhafën rrugë dhe i thon na këto 100 euro, du me mylli problem. Qut korrupsion? Jen vetëm. Jo, më bursë është korrupsion këtë tani. Po, o Marcel. Po korruptohet policin, është policë gjë. O Marcel. Jo pra. Po çfarë? O Marcel. Muhabet e kot. M'fal, po ky ky stol. Jo, dëgjove lap, ky s'është lapsus, vlar. Stilografus. Stilografus. I del ministrit para ky me 100 euro në xhep. O zot. O nish. Ortis. E. O grupi. O grupi. O vllai. Me 100 euro ai ta kap 100 euro dhe të gjuke kokën me 100 euro me çop. Është i egrë Fatmir Xhafën. Po mjeshtë, është sistem, është sistem. Po unë jam... Ministrave nuk i afrohet njeri në 2000 euro në xhep. Nuk i afrohet. Thashtë nuk i afrohet në 200 metra. Në 200 metra, po s'pa të 2000 euro nuk i afrohet. Jo se ja marin legët. Po thjesht e ka për siguri që mu më afrohet njeri i arritur. Thjesht e ka për tesa dhe me 100 euro. Si ka arrit dhe i këtu. Si ka arrit dhe i këtu, ka më të legët. Falem dhe i këtë gjithë dhe sot. E ju si nuk i mirë. Natë me mirë ka lopë shi bukur gjithë. Natë me mirë ka lopë shi bukur gjithë. Natë me mirë ka lopë shi bukur gjithë.